Si të duket burri motrës, Kiara surprizohet nga vëllai, angesa për moderatore. Kiara Tito u surprizua nga vëllai në lidhje direkte gjatë spektaklit. Ryan ka treguar së motrës që e ndjek vazhdimisht gjatë qëndrimit të saj brenda në shtëpi, por kishte një ankesë të vogël. Ai kërkoi moderatores të mos konsumonte shumë cigare. Motej Kiara e pyet se çfarë mendimi ka për Luizin. Si të duket burri motrës, e pyet moderatoria. Shumë i bukur i përgjigjen Ryan, duke shkaktuar të qeshura në publik dhe për banorët brenda shtëpisë. Mezi presi t'u takoj të dyve.